Rikthehemi në studio, ndodh zakonisht kur je live që nuk di kush të nisi i pari zakonisht, ne shihemi në sy kështu. Në fakt se bëjmë kurse zakonisht e dim, thjesht e ndjejmë, po nuk di çfarë kemi sot. Jemi shumë happy sot, na ka pëlqyer. Kjo ndodh shpesh në fakt kur kemi të bëjmë me njerëz që janë shumë të këndshëm, edhe ne kemi energji pozitive në studio, siç ndodhi pak më parë me dy personazhe simpatik, me dy vajza simpatike që ishin dy soprano shumë të lezetshme. Po tani patjetër. Tani kemi të flasim pak për festat, po jo specifikisht për festa, por do flasim për udhëtimet që mund të bëjmë në këtë periudhë kohe. Ka njerëz që kanë leke dhe udhtojnë, se tani blesh biletë domethën kushton ca, po ata që kanë leke çik më shumë se të tjerët kanë tendencë të ikin nga Shqipëria dhe shkojnë në vende turistike edhe për të qiuar pak më tepër festat. Po ka edhe njerëz që rinë në Shqipëri në fakt, po? Në fakt po, ka njerëz që kanë zgjedhur destinacione të cilat nuk janë larg qyteteve të tyre, por që gjithsesi kanë preferuar që festat e fund vitit të vendosin të kalojnë larg. Për shembull, Ramona po më tregonte diçka më parë, tha unë do të shkoj dhe do të festoj në Korçë. Un kam shumë miq të cilët po ashtu kanë preferuar Korçën, kanë preferuar Shkodrën apo kanë preferuar të shkojnë në destinacione jo fort larg, jo larg kufirit shqiptar. Kelu tha që janë shtrenjtuar sigurisht biletat e avionëve, megjithatë ka edhe low cost avione low cost që mund na çojnë në destinacione, po kanë filluar edhe në Shqipëri që mund na çojnë në destinacione që nuk kushtojnë dhe aq. Për të folur për këtë kemi një ekspert të turizmit apo jo Kel? Biciana Hatsiko, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Me si madhe që erdhe, tash mund të rrole kemi shumë pyetje për të të bërë lidhje me çdo gjë që njerëzit duhet të dinë. Për shembull, un kam është krijuar dhe kjo është krijuar pak kështu si mund të jetë klishe që zakonisht për festa biletat e avionave janë shumë të shtrenjta. Gjithmonë do të kështu? Gjithmonë, domethënë nuk është se është klishe, është një vërtetë, realiteti. Sigurisht që kur afrohen festat, njerëzit janë më të prirur për të udhëtuar, për të parë ndoshta vende që nuk i kanë parë ndonjëherë, për të eksploruar. Po pse e disin shimet këta? Janë këshu, janë matrapaz. Jo, shika, nuk është se rriten në mënyrë të qëllimshme, si të thuash, sepse edhe kompanitë ajrore normalisht që kanë çmime dysheme dhe vazhdojnë të rriten normalisht si pas kërkesave. Dhe është një gjë që sa me lartë jetë kërkesa, aq më i lartë do jetë edhe çmimi. Rriten kërkesa shumë dhe pa tjetër. Ka raste kur do më thonë edhe datat të caktuara që s'mund të ketë në vënde në avion, e kupton këshu që... Të të pyesim pak në lidhje me destinacionet që pëlqejnë më shumë shqiptarët për sa i përket festave të fund vitit. Ti ke një eksperiencë tani më në fushën e turizmit edhe me siguri që duke u marrë edhe me të gjithë këta që për juve në fund të ditës janë klientë, sigurisht që keni dhe juve sugjerimet tuaja. Duke qenë se ne jemi gjatë gjithë kohës në kontakt me njerëz të ndryshëm, puna na bën që të shohim domethënë edhe preferencat apo ato qytete të cilat janë më të kërkuara. Mbeten gjithmonë të kërkuara dhe shumë të pëlqyera qytetet europiane. Këtu mund të përmendim dhe të veçojmë për shembull Vienën, mund të përmendim Pragën, Parisin, një destinacion shumë i këndshëm është edhe Disneyland, që tashmë prindërit e kanë bërë pak po. Për të kënaqur ndoshta fëmijët apo po. Ndoshta edhe për të kënaqur pastaj edhe veten, duke rrisjellë një ditë fëmijënore. Mbeten të kërkuara sidomos për festat e fund vitit vendet që janë me borë. Është normalisht shumë është trend si të thuash. Është kuptueshme se bie borë tani, kështu që. Po. Kur pastaj të preferuarat, kjo do të mbetet siç e thamë edhe më përpara, atje ku janë ofertat më të mira. Domethënë shqiptarët gjithmonë do kërkojnë ofertën më të mirë. Po pra, sa të po mendoja, Vienna, Parisi janë vende që gjithsesi nuk mund të shkojnë pjesa më e madhe apo më. Absolutisht. Thej që kemi kompani low cost dhe shumë e vërtet, të Vienna tashmë mund të kalin direkte, low cost, shmimet janë shumë të mira. Sa mund shkojnë low cost Vienna? Ka data të cilat shkojnë dhe me 99 euro për 2 netë. Vetëm vajtja? Jo, po flasë. Vajtja ardhje? Vajtja ardhje, një hotel. 99 euro dhe hotel? Po. Kush kleçka këtu? Nuk ka kleçka. Hoteli është vetëm një dritare? Se do të ketë një kleçka? Jo, absolutisht ka, është vetëm 2 netë qëndrim, pa mëngjes. Pastaj varet edhe nga pritshmëritë e njerëzve. Domethënë nëse ti kërkon që të shpenzosh pak, por të shofësh, domethënë ti shkon më tepër për një tur kulturor, si të thuash, dhe jo për luks, e kupton? Pastaj ka edhe restorante që nëse ti dëshiron një hotel luksi, absolutisht nuk e merr. Sa të preferuara janë vendet në të cilat ti mund të shkosh me makinë dhe jo detyrimisht me avion, po. Mbeten sidomos vendet, domethënë rreth e rrotullës Shqipërisë, vendet e Ballkanit, shumë të preferuara. Unë faktikisht do të veçoja edhe më pëlqen dhe vetë shumë ka destinacione në Kosovë, shumë të këndshme,
Për shembull Boga, e cila nuk është shumë larg. Un kam qenë në Bog, edhe është vërtet një destinacion fantastik për shkuar. Si quhet më? Bog. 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 Që nga rruga, domethënë rruga është magnice. Shumë e bukur. Të shpalose në malet e Rubovës, domethënë shumë e këndshme. Është ka resorte, ka hotele. Vend ku bëhet. Është natyrë, domethënë, nëse të pëlqen natyra. Po kam qenë shumë bukur, shumë bukur, vërtet. Edhe me çmime shumë të mira, janë çmime të përballshme nga çdo kush. Ka dhe malizim duket, se ç'është një vend. Kolashini. Jo Kolashini, ç'është një tjetër. Kolashini. Do ta gjetash, kam telefon po harrova. Mos ndoshta po ngatron në Maqedoninë. Ç'është një, jo më malizim thon. Në Maltezi Kolashini është më tepër i preferuar nga shqiptarët, por ka qenë si të thuash, nuk e di këtë vit është pak kjo stepja e Kolashinit. Ndoshta sepse shkon atje dhe gjen komshiun ose Tiranën. Shumë e vërtetë. Do të jesh persona që një. Që gjithë bllokut që mora banjë dërmi? Tash i është bërë Kolashini. Po, fix. Për dimri. Fix. Por këtë vit është bërë Mykonos në verë. Mykonos. Nuk ka ngel, domethënë, njëri. Njëri pashku. U bë dhe kanë atë ko. Dile festivali kanës, gjithë rruga Durrësit në kanë. Komplet domethënë. Po, na pëlqen që ti ndjekim trendet, megjithatë destinacione të tjera afër Shqipërisë, po thoshim Kosova, Maqedonia. Maqedonia po. Ka në Sloveni, ka në Bullgari, që mund të përmendim, domethënë ka resorte shumë të këndshme. Jo me një dritare. Por me dy. Ose me diçka tjetër më shumë. Janë destinacione bore, po, që kanë edhe piskish. Në përgjithësi janë të shpenzojnë shumë shqiptarët për sa i përket festave të fund vitit. Për ushtime të tilla. Unë mendoj që shpenzojnë, sepse, domethënë përveç pushimeve verore, që normalisht janë shumë të rëndësishme, kanë edhe ka filluar, domethënë edhe pushime dimërore që shqiptarët ti mendojnë, po. Se dikur ekzistonte një teori e famshme që vitin e ri duhet ta kalosh patjetër brenda mureve të shtëpisë, të paktën deri në 12 sa të vi vitin e ri. Duhet të dritën. Duket sikur ka ndryshuar, ë? Ka dhe shqiptarë, shikon, këtë vit sidomos është pak më e ndjeshme kjo situata dhe shqiptarët goxha kanë vendosur domethënë për të qëndruar pranë familjeve. Madje mund të themi që ka pasur edhe goxha shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë për të kthyer në familjet e veta, në vendin e vet, për të bërë vitin e ri. Interesante shumë. Në fakt, edhe nga fakti që ndodhi dhe tërmeti i tmerrshëm. Ndoshta, po, është edhe kjo situata që ka bërë më të ndjeshëm. Ka bërë më të ndjeshëm ata që kthehen deri në familjen, por ka pasur shumë shqiptar që kanë ikama. Që kanë dashur, po. E kjo ka ndodhur, faktikisht pas. Ke informacion për statistikat që kanë Statistikat jo, faktikisht nuk. Sepse unë të paktën me çka kam vënë re dhe çka kam dëgjuar edhe poshtë, është kanë ikur shumë njerëz, sidomos për këto festa kanë ikur domethënë jashtë Shqipërisë. Ose në Pogradec. Ka nikur Pogradec, ka nikur në Korç. Korç, pa fund. Po, bas tërmetit bloku i hum në Pogradec. Pastaj edhe brenda Shqipërisë, ashtu si thate dhe ju, preferojnë shumë njerëzit që nga Tirana për shumë të shkojnë në Korç. Kush janë destinacionet më të preferuar në Shqipëri? Unë me sa kam vënë re për këto festat e fund vitit, është sidomos Korça. Ose nga që kanë krijuar dhe atmosferë, edhe për shembull Krishtlindjet atje ndihen më shumë, ka një frym tjetër, do më të ndryshë nga qytetet e tjera. Visjan, po ti ku do t'i kalosh pushimet? Unë me familjen time dhe brënda Shqipërisë. Brënda Shqipërisë. Do t'largoni nga... Si, se, unë asaj, dërë dy bjetë në shpisë, pastaj do t'alesh me shëqnin, po. Jo, po me doja, do largosh nga shtëpia? Mund t'jem në Korç, duke që nësa ati kanë familjen time, kështu që... Pe Korçë e? Pe Korçë. Bukur shumë. Mirë, u mendoj që kemi arritur drejt fundit. Visjana, faleminderit shumë që erdhe sot edhe na iluminove. Shumë e këndshme. Kënaqësi e gjitha jona, na iluminove në lidhje me informacione që njerëzit duan t'i dinë. Ndoshta tani, në fakt s'është vonë, sa është data sot? 27, sot mund të nisë një premte, ikën njeriu. Në përgjithësi po bëjmë një pyetje të fundit, nuk e di se sa kohë kemi, po në përgjithësi preferojnë që të ikin në datën 31 dhe të marrin pushimet për të festuar festat e fundit, apo ka edhe nga ata që preferojnë për shembull datën 3, 4, 5 që do të bie fundjavë, apo një shitë dyshi që Shiko, ata që kanë vendosur për të festuar, për të bërë vitin e ri jashtë, normalisht do ikin ose 30 ose 31. Por shumica ka, domethënë, që mbasi mbarojnë festat me familjarët e tyre, shkëputen në datat e para të janarit për të qoftë edhe me shoqërinë, mund të ishte. Sa zgjasin zakonisht udhëtimet e fund vitit? Sa ditë? Këto janë, domethënë, 3-4 ditore, jo më shumë. Sepse fillon puna normalisht. Po me shpresë që për disa vite, domethënë mirëqenia e shqiptarit të rritet aq shumë sa që të marrin edhe një javë pushim për qefin e tyre në fund vit, edhe të relaksohen sepse pushimi është i nevojshëm për të filluar një vit të ri, i cili për ty urojmë që të jetë sa më i mbar. Faleminderit. Edhe falenderojmë shumë që ishe me ne sot në studio. Faleminderit.